kraja ka qenë izoluar, mas edhe fillu me moçil, kur u ndërtuan rrugët. Një ashtu. As rrymë, as kur gjanë s'kena pas atëherë, as rrugë, as kur gjanë. Kena pas të vetnim, kena pas anijen, kena shkuene për, kena dalë viri. Po, mirë kjo puna anijes, interesant, edhe pse nuk është vera parë që e kemi folën në këte emision, do të thotë nëse është dashur të lëvizet, të shkohet, të themi në Prishtinë, në Podgoricë, është dashur të përdoret vetëmi mjetë i vetëmi mjetë, pa, komunikacionit, pa. Ka qenë ajo farë anijes? Anija ka qenë Virë Pazarë, Armnesh diko kishtë ata si të sinalej, aja ka qenë nduket për ditë, ishte. Se linje përdiqme. Linje përdiqme, se me qka me banorët e krajs. Po, mirë bëhje. Qfar manë men nga feminija? Qfar është ajo që ka qenë karakteristike e asaj moshe, që sot ndoshta edhe duket absurde, apo diçka shumë e bukur, që sot fëmit nuk e kanë? A, fëmit e bukur, thuesh. Jetë e vështirë ka qenë ti gjatë herë. As ke pas rrymë. Kur qas, jetë afshtirë shumë. Po mirë, televizorin e parë, kure? U televizorin i parë me të tregu, televizorin i parë, rrymën thuj një herë. E televizorin, që me thamë. Sa vjetë që ishte? Që qarë, kur kam shku 15 vjetë që kam pa rrymën e televizorin, kur kam shku e në shkollë të mesme në Prishtinë. Aty më duke ja da si shku me që asit e gjatë, si ishte rrymën. Ullëshim me shiku televizorim, duke i diqka. Po me njerë u daptu me mësohat fëmija se e rejet i tana. Qashto? Po, shkollën filore, parëshim e keni dërin 8 vjeqare, e keni kryer në Ostrosë. Pa, shkollën filore unë e kam krye, 8 vjeti kam krye në Ostrosë. Më kujtohet mësusi i parë, ka qenë një mështatësurat. Kam pas mësusa, pak kanë qenë atëherë, adiko adër, pak ka pas atëherë. Por, në Anipshin ka dy lanë, tri njani në Anipta, disë s'kishte kuadra. A kishte shumë fëmi? Fëmi ka pas, pa, fëmi ka pas, pritëzat. Onë për shemë, si kam qenë, kena qenë klasa 8 ta marra, klasa 5 ta, klasa 8, tri paralele. E tash, një paralele ko 7 në zansa. E dy që kena qenë ka i 10, 25. Kena qenë A, B, C, ishim ka 2, 3 paralele, mërë. Ka pasat herë kraja, ma vonë kanë filluë, ma së nëjmo. Po mirë, karakteristike saj kohë ishte ndalimi i vajzave që të shkojnë në shko. E ti gjatë herë është një ashtë eshtë, atë herë i kanë paragjikua, si do mos femrat. Pak një 2-3 vjetë për para, se para metja filluën me shkuë, tek tuk dhe i vajzë. Ju kujtohë cila ka qenë femna parë, që është shkollu nga kraja, do shta... Femna parë... Apo ndër të parë, nuk është të parë? Ndër të parë, Nazire Cura, a isha Hajdari, Fatime Gjëshbitriqi, mas të përmëndi se mas Rajda Njanën, i këta pa më kujtohën, a ti para nesh, si me thanë. Kanë pas pare gjukime femra shumë.